the victim of this love affair. You can make me go away. I don't really care if it's getting fair. I just wanna love you, babe. Keni ardhur këtu për të vizituar Tiranën dhe këtë pishin gjithashtu. No, my wife is working here. Like a tourist. Bashkëshortja ime punon këtu si guid turistike prej 4 vitesh. Është era e parë që vini në këtë pishin? No. Jo, e njoh këtë pishin. And what do you like the most about this place? Çfarë pëlqen më shumë, pastërtia, uji? The water is very clean. Uji është i pastër, njerëzit janë vërtet miqësor, po ashtu edhe stafi të ndihmon shumë. Por rreth nuk ka mbeturina, çdo gjë është në rregull. Nga vini. Nga Holanda. Holand. So, you are coming here. Pra keni ardhur këtu për të vizituar Tiranën dhe këtë aquapark gjithashtu. Po, kam ardhur për pushime. Të sugjeroi dikush këtë pishin? Jo, e gjeta në internet dhe mu duk shumë mirë. Vim këtu dhe notojmë gjithë ditën. We come here and swimming. So, you know that this is a public pool? E dini, besoj që kjo është një pishin publike në mbikëqyrjen e Bashkisë së Tiranës. A ju pëlqen uji i pastërtia? Po, shumë bukur këtu. Pishina është shumë e mirë. Është pastër kudo, ka pije dhe muzikë. Si po kaloni? Apo ju pëlqejnë pishinat? Realisht janë të mira, si janë afër qytetit, ke mundësi për të ardhur sa më shpejt. Një zgjidhje e mirë për një fundjavë të këndshme. Po uji? Shumë i pastër, shumë i mirë. Çmimet janë të përballueshme? Te i di ku pa. Çfarë sugjeronit për të përmirësuar? Se di, duke qenë se është hera e parë që vi si vjet këtë pishin, është pak shpejtë për të folur. Ndërkohë miqtë të tu janë duke kaluar një kohë të mirë këtu? Po. Faleminderit. Është thjesht, jemi këtu në hijen e pemës edhe është qetë pa muzikë, kështu që na pëlqen. Uji është i pastër? Po. I vizitoni shpesh pishinat këtu? Po, thuj se. Ju pëlqejnë? Shumë. Çfarë të pëlqen më së shumti? Më pëlqen ambienti, pastërtia, edhe një qetësi absolute. Edhe është në fakt një lloj pishine e cila e ka të përqendruar zonën për të rriturit, për moshat e reja apo për fëmijët, gjithashtu ka edhe gjelbërim, edhe hije. Ku mund të ka të gjitha, domethënë këto që thjet i ka të gjitha absolutisht. Nuk i mungojnë. Qoftë për fëmijët e vegjël, qoftë për më të rriturit, qoftë për gratë, qoftë për vajzat, për rinin edhe për në moshën pleq. Vërtet. Tani i sa ti vitesh që vini këtu ju? Unë është viti i tretë që vi. Viti i tretë. Tani ju e dini që këtë pishinë tashmë e ka marrë në zotrim Bashkia e Tiranës. Ka ndryshuar kushtet ujit. Shoh për këtë vit shoh që ka një pastërti ujit, më duket më i pastër se sa vjet që ka qenë, domethënë. Tashi kuptohet edhe s'ka filluar dhe shumë, domethënë që të ketë, por megjithatë pastërtia ja vlen një. Shikon dhe impenjimi gjithë këtyre punojësve, shoh që gjithë ditën e ditës merren në aktivitet, nuk rrin
Do më dhënë kërkojnë që si e si të na knaqin sa më shumë neve. Pagesa ja vlen? Për më tepër, unë jam invalid edhe unë nuk paguaj. Do më dhënë, kjo është privilegjë më i madhë që na e kam bërë të pak të ne, këtë të drejt me librezën tonë të shëndetsis, do më dhënë, që jemi të hequr dhe nga gjithë taksat e bashkise, nga urbanët e nga gjitha, e gëzojmë dhe këtë të drejt të pëqinës. Ju uroj një ditë të këndshme edhe më vjen mirë që jeni të kënaqur me kushtet. Shumë faleminderit edhe juve. Jemi jashtëzakonisht kënaqur. Faleminderit. Jan pishinat e pastra? Pa. Pa, pa. Sa? Ui? Është i mirë. Okej. Okay. You say that I'm away so much and now you don't feel the way you felt. Të pëlqen pishina? Pa. Vjen rregullisht këtu? Mhm. Çfarë pëlqen më shumë, pastërtia? Pastërtia dhe ambienti, është shumë i pastërt. Mëson notin këtu apo? Këtu e mësoj notin nga mami, babi dhe motra e madhe. Keni frekuentuar më përpara këtë pishinë edhe tani dhe arrini të bëni një lloj diferencë? Hera pa që vi. Dy herë kam marrë, nga më parë të javë dhe të shi. Sot, s'ka marrë në herë. Dhe që nëse pastër me dhe në drejten është, nuk është se është ne pishtik i madhë, po, themi se mirë është.